Rozalb, një 16-2 Anglis, disa nga mediat poni se Anglia pritej në një performancë tillë, por... Në fakt, ishte e pritshme. Anglia ka një skuadër të frikshme, si në mësfush dhe në sulm. Si që përmendi dhe profesori, ka një sulm të frikshme me lojtarë të talentuar si Bellingham, apo edhe futbolistët tjerë si Harry Kane, që dihet që është një garanci. Ndeshja sot më në fakt ishte edhe një ndeshje rekordesh, sepse si që pam, ishte 27 minuta shtesë. Ndodhi për shkak të disa episode dëmtimi portierit edhe pjesë e dytë që kishte shumë vonesa, por që besoj që ishte një ndeshje e bukur ku Anglia tregoi dhe formën e saj më të mirë në sulm. Por besoj që problemi i Anglisë do jetë mbrojtja. Mbrojtja çalon shumë sepse kemi Stones, kemi dhe Maguire, dy qendër mbrojtës shumë problematik në repartin defensiv. Sigurisht.